Qyteti antik i Ohrit është vendosur në bregun veri lindor të liqenit me të njëjtin emër, pra liqenit të Ohrit, rrez një kodre që hyn brenda në liqe. Në kohën e lashtë quhej Lihnid, Lihnidus ose Lihnidos dhe ishte kryeqendra e bashkësisë së Dasareteve Ilir, kurse në shekullin e 4 u përfshi në shtetin Ilir. Gjetjet arkeologjike dhe kultura materiale dëshmojnë për vazhdimësinë iliro-shqiptare në tregun e Ohrit. Edhe në mesjetën e hershme, në shekujt 5 dhe në shekujt 11, të erës sonë natyrisht, shqiptarët e kësaj treve e ruajtën identitetin e tyre përballë popujve slav që vinin nga Karpatët, si dhe nga bulgarët, bizantinët, serbët në shekujt 9-11. Në fillim të shekullit të 6 të erës sonë, Lihnida antike nuk përmendet më në burimet e shkruara bizantine, por jeta qytetare në këtë qytet të Dasaretis vazhdoi edhe gjatë mesjetës së hershme me emrin Ohr. Pra Ohri është edhe emri i sotëm i qytetit në slavisht, pra Ohrid. Këtë toponim paraqet me një etimologji mjaft të diskutueshme e të paqartë. Një grup studiuesish, si për shembull Vasil Tomashek e të tjerë, pastaj Ivan Daridnov, Mladenov e të tjerë, te ky emër vërejnë një vazhdimësi të drejtë për drejtë të trajtës antike të Lihnidës me ndërmjetësi të Shqipes, të rotacizmit të nës në rë, karakteristikë kjo për toskërishtën. Ndërkaq, studiuesi Veçislav Planka, Peter Christo Ilieski e të tjerë përpiqen të dëshmojnë që ky emër është me prejardhje slave i dal nga një paraformë e rindërtuar o Kuluhrit. Emri antik Lihnidus nga pikpamja e zhvillimit fonetik ka mund të jap idealisht trajtën e sotme. Lin, pra Lihnidus. Lini është emër i një lokaliteti i cili shtrihet në jugprendim të liqenit të Ohrit, në truallin e Shqipërisë, ku janë gjetur edhe mbetet e një bazilike të madhe paleokristiane. Disa studiues Lihnidusin antike kërkojnë pikërisht në Lin. Profesor doktor Qemal Murati mendon se priardhja slave e presupozuar Okullu Hrida mbetet një konstruksion imagjinuar më shumë në funksion të një propagande panslaviste për ta parë çdo toponim me burim në slav. Toponimi ynë, pra Ohr në gjuhën slavë Ohrit, do të ruaj si një emër vetjak, homonim me preardhje me kuptim të paqartë si shumë emra të tjerë të qyteteve dhe vendbanimeve. Banorët e parë të pellgut të Ohrit në antikitet kanë qenë pellazgët dhe pasardhësit e tyre fisët e shumta ilire si dasaretet, drilonet, enghalonet e të tjerë, të cilët aty nga mesi e epokës së bronzit
na vitet një mjetë të qinë para erëson dheri në vitet 1300 para erëson pashtu. Në këto apsira kanë ngritur vendbanimet të shumëta dhe ata të lashta si Driloni ose Inhaloni, pastaj Rihnidusi, Keroksini, Patren, Sationin, Getinjumin e të tjerë. E këto qendra banimi i përmend historiani grek Polibi që në shekullin e dytë para erëson, i cili në mes tira shkruan se gjatë luftrave ndërmjet Macedonëve të lashtë dhe fisëve ilire, në rajonin e Lyshnidës, breti Filipi i dytë i Macedonisë në vitin 358 para erëson, arriti të pushtoj Lyshnidën dhe Inhalonin, pra strugën antike. Fal pozitës së volishme geografike së bashku me rrethana të tjera natyrore joshëse, këti qyteti ju mundësua jetë në kontinuitet që nga periudha më e lashtë e mjegulluar e qytetërimit njërzor në epokën parahistorike ato historike deri më sot. Kodra në realitet është një sydhese ngritur e cila në konfiguracionin e saj ka dy pjesë, të cilat njëra është më e lartë dhe pjesa dhe përfshin pjesën prendimore që quhet Saraj e epërm dhe Kalaja e lartë ose epërme. Ndërkaq pjesa tjetër është më e vogël dhe përfshin anën lindore të sydhesës ose kodrës dhe quhet Doboj, ku ndodhemi tani. Në mes këtyre dy pjesëve është formësuar një luginë si shalore, e cila është e butë dhe ëmbël dhe xhirohet, lëshohet nga ana jugore deri në brigjet e liçenit të liçenit Ohrit. Në bazë të njohurive të deritashme arkeologjike dhe lishmërive që i shoqërojnë proceset zhvillimore të vendbanimeve të vjetra, me siguri të plot mund të konstatojmë se Saraj i epërm, pika më e lartë e kodrës që shtrihet në sipërfaqen e brendshme të Kalas ose të Kalas e Okrit ose të Citadelës, dhe shkallët në lindje e në jug të kësaj pjese kanë qenë vendbanime që në epokën e Neolitit. Kjo me siguri në mënyrë kontinuitive vazhdojnë edhe në periudat e bronzit dhe të ekurit, pre nga u zhvillua më vonë qendra e qytetit antik, pra të Lyshnidës. Këto përfundime, drejt për drejti, i përfaqësojnë edhe materialet arkeologjike të zbuluara gjatë sondazheve dhe uhlumtimeve sistematike arkeologjike në këtë teren, të kryera që nga viti 1952 e nga ana e Muzeut Popullor dhe Entit për Mbrojtjen e Monumenteve të Kulturës. Në këtë kodër janë zbuluar edhe lokalitetet të tjera arkeologjike nga epoka e Neolitit, bronzit dhe periudha e ekurit, të cilat dëshmojnë se ky rajon ka qenë intenzivisht i banuar që nga lashtia, pra që nga parahistoria, nga pelazgët që u formësuan më vonë si vendbanim qytetar antik me emrin Lyshnidus. Me që materialet arkeologjike të dorës së parë dhe dokumentet e shkruara janë paksa të mangëta për këtë periudhë parahistorike, do t'i referohemi me këtë rast legjendës. Themelimi i qytetit, pra sipas legjendës, themelimi i qytetit antik i Lyshnidës lidhet ngushtë me legjendën e Kadmit të Fenikis, i cili duke qenë dëbuar nga Theba e Beotisë, arrin pranë Enkeleve dhe aty së bashku me gruan e tij Harmoninë themelon dinastinë e tij. Ai ia doli të themeloj qytetin e Lyshnidës dhe Inhalonit, ndërsa emri i Lyshnidës sipas një epigrami të Histodorit të Egjiptit që ka jetuar në shekullin 5-6 të erëson, lidhet ngushtë me fjalën dritëques kandil ose llamp. Dokumentet e shkruara në vazhdim theksojnë se në vitin 385 para erëson, Leka i Madh, trashëgimtari Filipit të dytë, arriti të pushtoj një pjesë të Ilirisë së Jugut, e në këtë kuadër kuptohet edhe Lyshnidën me rrethin, të cilat hynin në kufinin e shtetit të Maqedonisë Antike. Në vitin 209 para erëson, breti i Maqedonisë Filipi i pestë gjendej në Thesali duke luftuar kundër koalicionit anti-Maqedon. Gjatë kohës që luftimet vazhdonin, Filipi i pestë mori lajmin nga një Eropos se e pushtuan Lyshnidusin pasi arriti që të korruptoj komandantin e garnizonit ushtarak. Këtë të dhënë e jep historiani romak Tit Livi në librën Ab Urbe Condita, dhe edhe këy pranë fund të shekullit të tretë e përmend emrin e qytetit të lashtë, pra të Lyshnidës.
Kë fakt ka rëndësi të dyfisht se së pari qyteti Ilikënidës përmendet në burimet historike dhe së dyti, po ky qytet që në shekullin e 3 para erës sonë ka qenë i fortifikuar, pra me mure rrethuese. Gjatë luftrave Maqedonë-Romake, qyteti i Ilikënidës kryesisht ka qenë në duart e konsulëve romak, ndërka që rajoni i Dasaretisë, varësisht nga rrethanat në fush betej, ka pasur statut të ndryshuar. Në vitin 199 para erës sonë, burimet e shkruara njoftojnë se Ilikënidësi përfundimisht ra në pushtetin romak. Kurse romakët qytetin e Ilikënidësit ja lëshuan aleatit të tyre, pra të romakëve, mbretit Ilir Pleuratit. Në luftën e tretë Maqedonë-Romake, pra që zhvillohet në vitin 171, 168 para erës sonë, Ilikënidësi shëndrohet në bazë kryesore të legioneve romake në mbretërsi të Ilirisë. Në vitin 170 para erës sonë, Ilikënidësi për herë të parë rezulton i lidhur ngushtë me Dasaretin dhe quhej Ilikënidës Dasaretu, nga një dokument që tregon se komandanti romak Api Claudii me 12.000 ushtar të legioneve romake u llogërua nga ky vend për të sulmuar qytetin e Penestis, pra Uskanën. Kjo e dhënë dëshmon se në kohën e dëpërtimit në thellësi të Ballkanit të romakëve, Ilikënidësi ka qenë qytet kryesor i Dasaretis. Në burimet historike për herë të fundit, para se të vendoset përfundimisht pushteti romak në Ballkan, Ilikënidësi do të përmendet në vitin 168 para erës sonë. Kështu, me një vendim të senatit romak, pretori Luci Anici duhet të zëvendësonte Api Claudiu në provincën e Ilirikut pranë Ilikënidës. Ky fakt tregon se në këtë periudhë që po e shqyrtojmë, Ilikënidësi ishte vendqëndrimi i pretorit romak në Ilirik, në kohën kur akoma nuk ishte organizuar pushteti civil. Në vitin 128 para erës sonë, Maqedonia u shëndru në provincë romake. Në kuadër të kësaj province, Dasaretia me Ilikënidën e ruajtën statusin e tyre si bashkësi ilire. E tërë kjo periudhë, pra shekuj 3-2 para erës sonë, kohë kjo që Ilikënidësi përmendet në burimet antike, është ndriçuar nga aspekti arkeologjik dhe në mes tjerash, përfundimisht është të kaluar dyshimi shkencorë se në çfarë vend ka qenë i vendosur ky qytet antik. Edhe për këtë ekzistojnë 4 variante, por gërmimet arkeologjike, gjetit arkeologjike, materialet arkeologjike dhe studiues eminent, tregojnë, kanë ardhur në përfundim se qyteti antik i Ilikënidës është në këtë pjesë ku ekziston edhe sot. Në periudhën e antikitetit të vonë, pra në shekujt 4-6 të erëson, Ilikënida dhe rajoni më i gjerë si dhe Enkaloni janë pjesë provincës e posa formuar të epirit të ri. Për erë të parë, do të përmendet këtu edhe peshkopata e Ilikënidësit në aktet e kuvendit kishtar të vitit 323 në Sërdik, ku në mes të nënshkruarve është paraqitur edhe Dionisusi i Maqedonis nga Ilikënida. Këtë e jep studiuesi Le Quen. Në fund të shekullit të 4, për herë të parë, nëse përjashtohet edhe vitet 60 të shekullit të 3, kur gotët kaluan nga Epiri në Maqedoni, ishte synimi i fisëve gjermane,
kurse në vitin 440 të stacionimi i hunëve të Atilës. Në vitin 478, komandanti i njohur Got Teodorik, pas shkatrimit të stopit dhe pas kursimit të Herakles, që u shpëtua për shkak të dhuratëve që pranojnë nga peshkopi, me ushtrin e ti u drejtua Liknides. Por ai nuk arriti që ta pushtoj për asje se qyteti shtrihe në një vend me mure rrethuese. Këtë e tregon pra burimi, ose ky studiosi Malsh. Emri Liknid do të përmendet për herë të fundit në fillim të shekullit të 6 në burimet historike, me rastin e njoftimit që jep Prokopi i Cezares për shkatrimin e tij. Ky shkatrim ka ndodhur në kohën e tërmeteve katastrofale që goditën tërë perandorinë romake të lindjes, të cilat për një çast rrafshuan qytetet si Antiohia dhe Seleukia në Siri, Liknida në Epir dhe Korinti, vendet të vjetra të mbi populluara. Kjo është sipas Prokopit pra. Sipas këtij burimi, tërmeti katastrofal ka ndodhur më 29-30 maj të vitit 527 në kohën e sundimit të perandorit Justini i parë. Nga kjo kohë, qyteti i Liknidusit fshihej përgjithmonë nga burimet historike, duke shfrytzuar themelet dhe kalan tepër të rëndësishme të ruajtura mirë mbi Liknidusin antik. Tani më të rënuar lindi dhe lulëzoi një qytet i ri, pra Ohri Mesjetar. Gjatë shekujve 6 deri në 6-7, përsëri Ohri Mesjetar tani hyri në kuadër të perandorisë romake të lindjes ose të Bizantit. Në aty nga mesi i shekullit të 9, Ohri Mesjetar, pra i Mesjetës së Hershme, hynë në kuadër të mbretërisë së parë bulgare, që do të qëndroj pra deri në vitin 1018, kur do të shkatrohet perandoria e Samuilit. Në shekujt 11 dhe 12, deri në fund të shekujt të 12, Ohri përsëri do të hyjë në kuadër të perandorisë bizantine. Dikundi rreth vitit 1190 deri në 1218, Ohri do të jetë në kuadër dhe një ndër qytetet qendrat më të rëndësishme të principatës së Arbit. Më njëherë pas kësaj do të jetë përsëri në kuadër ose do të hyjë në kuadër të perandorisë bizantine. Dikundi në vitin 1300 ose në fund të shekullit të 13, fillim shekullit të 14, Ohri do të jetë në kuadër të perandorisë të sërbe të Car Dushanit. Pas vdekjes së Car Dushanit në vitin 1355, perandoria e tij do të coptohet. Kështu në Ohrin në Mesjetar do të fuqizohet, do të forcohet një familje kështu e pasur, sundimtari i Ohrit do të bëhet pra familja Gropaj. Për herë të parë do të përmendet në dokumentet e kohës në vitin 1273, kur familja Gropaj do të jenë vazal të mbretërisë Azhuineve. Theksova pak më parë se në krye të kësaj në gjysën e dytë të shekullit të 14 në qytetin e Ohrit dhe në fushgropën e Ohrit Strugës deri në Peshkopi do të forcohet një familje ose do të dallohet sundimtari Andrea Gropa, i cili do të nxjerr edhe paranë e tij, monedhën e tij, do të farkoj monedhën e tij. Kurse sipas dokumenteve princi Andrea Gropa do të merë pjesë së bashku me familjet e tjera, do të merë pjesë në luftën e Kosovës,
pra në betejën e Kosovës, që do të zhvillohet në vitin 1389, në qeshar të vitit 1389. Kurse në vitin 1394, përfundimisht, Ohri do të bie nën pushtetin, nën sundimin Osman. Gjatë gjysmës së parë të shekullit të 15, Ohri përsëri pra ishte në kuadër të kësaj të perandorisë Osmane. Ndërkaq, një rëndësi të madhe ose një peshë të madhe do të fitojë Ohri në aty nga mesi i shekullit të 15, në luftrat të mëdha anti-Osmane, pra shqiptare Osmane, ku pas formimit ose pasi Skënderbeu, pas betejës së Nishit 1443 dhe që kthehet dhe çliron principatën e Kastriotëve, në fakt tani Ohri do të bjerë ose do të çlirohet nga dhe do të hyjë në shtetin mesjetar të Skënderbeut. Dhe jo rastisht në fakt në pelgun e Ohrit ka një sër kalash të cilat Skënderbeu, jo vetëm që në fakt ato kanë ekzistuar edhe më parë, por Skënderbeu tani këto kala, këto fortifikata, si që ishte edhe kalaja e Ohrit, kalaja e Gabaves ose e Patmolit, kalaja e Trebenishtes, e Dologozhdes, e Tateshit, e Modricës, pastaj kalaja e Vajtosit, e Moronishtes, pra të gjitha këto kala bënjë një sistem mbrojtës, të sistemin mbrojtës nga ushtrit ose hordhit Osmane që vinjit dhe niseshin pra nga Anadoli dhe dëpërtonin në portat ose sulmonin portat shqiptare si që ishte Manastiri, pastaj Kosturi, Shkupi dhe Ohri. Në këtë mënyrë, jo rastisht Skënderbeu një sër beteja që zhvillon edhe në këtë pjesë. Dy betejat nga 24 që i zhvillon Skënderbeu, dy beteja zhvillohen pikërisht edhe në afërsitë të Ohrit. Kështu njëra është në vitin 1462, pra në gusht e vitit 1462, dhe tjetra në tetor të vitit 1464. Një vjetë më vonë, Sultan Mehmeti i dytë në krye ose e angazhon për të nënshtruar përfundimisht këtë shtetin mesjetar të Skënderbeut, do të angazhon një general renegat me, dhe më thonë, shqiptar, Balaban Pashen, i cili si duket edhe në bas të burimeve Osmane, i ka pas pronat në këtë pjesë. Kështu që përfundimisht pra në vitin 1465, Ohri dhe të bie në sundimin Osman. Edhe pas, pra në fillim të shekullit të 16, Ohri dhe të shëndrohet njëndër qendrat e perandorisë Osmane në këtë pjesë të Ballkanit. Dhe do të jetë qendër e Sanxhakut të Ohrit, ku gravitonin edhe territoret të tjera ose hynin edhe Elbasani, Korça e kështu me radhë. Më vonë një rëndësi të veçantë do të fitojë Ohri në fund të shekullit të 18 dhe fillim shekullit të 19, në kohën e sundimit të Gjeladimbeut, i cili njëherit ishte edhe dhëndër i Alipasht e Pelenës. Por, aty nga vitin 1830, a i do të largohet përfundimisht nga Ohri dhe nuk dihet fati i ti. Shqiptarët e Ohrit dha një kontribut të veçantë edhe në kohën e lidhjes së Prizrenit. Njëndër më të rëndësishmet degët lidhës e Prizrenit ka qenë dega e Ohrit, ku njëndër përfaqësuesit të saj ka qenë Mehmet Rashid Beu, në atë këshillin për mbrojtje. Natyrisht, Ohri ka dhënë edhe mjaft figura si që janë pra dërvishima, pastaj ky Beu,
nuk kujtohet për momentin, Amdi Bejohri, të cilët do të marrin pjesë një herit edhe në kuvendin historik të Vlorës në shpallin e pavarësisë. Në këto hapsira, në shumë fshatrat e Ohrit dhe të Strugës, ka jetuar një numër tepër i madh i shqiptarëve të krishterë, nuk do të them ortodoks o katolik, të cilët sot nuk janë më, ose të cilët në përgjithësi janë asimiluar. Kemi të dhëna, por edhe të publikuara materiale të cilat na dokumentojnë, konfirmojnë dhe vërtetojnë për qëndrimin dhe ekzistencën e tyre, edhe atë duke filluar prej Shënaumi, Peshtani, Lubanishti dhe deri në Ohër, por edhe më gjerë, pjesë e cila do të nuk mbaron, por pjesë e cila vazhdon deri në Meshejishtë. E njajta pun ndodh edhe me Malsinë e Strugës, për cilën unë konkretisht do të përmend profesorin Tomo Tomoski, i cili bën një replikë në librin e vet me po ashtu profesor Rustiqin, lidhur me emrin e Malsisë të Strugës, e cila pas ka marrë emrin nga të ardhurit shqiptar nga Shqipëria e Mesme, që e cila nuk dokumentohet ose nuk vërtetohet në dokumentat arkivore, por si pas gjithë gjurmimeve që janë bërë dhe materialeve të botuara, në këto vend banime, edhe sot të moshuarit e përdorin gjuhën e tyre të dikurshme antare, edhe shumë bukur e folin gjuhën shqipe. Rastet këtila kemi në vend banimet e Ohrit edhe të Strugës, sidomos në fshatin Lubanisht, Peshtan, Meshejisht, por edhe në të gjithë vendbanimet që përfshin Malsia e Strugës, mund të përmendim fshatrin Lokov, Zbasht, Azhenov, edhe shumë fshatra të tjera, ku nuk depërtoi besimi islam dhe normalisht me kalimin e kohës, me ndikimin e rrymave fetare, kjo popullsi u asimilua, edhe një shembull do të thonja shumë konkret, një vendbanim i cili në cilin deportoi në fshatin Misllodesh për shembull islamizmi, mbeten popullsia sot që jetojnë shqiptarët. Ky fshat Bilesh dhe fshati i parë mund ta quajë që fillon Malsia e Strugës dhe vazhdon faktikisht pjesa e fushës të Strugës. Ose kemi një rast shumë interesant, për shembull një familje Prento, tre vëllezër Prento, njëri vendoset në njëra familje në Zagraçan, islamizohen, sot jetojnë si shqiptar, me familje shumë të gjerë. Njëri për tyre vendoset në fshatin Misleshov, sot janë Prentoski, bile, një dit kemi kontaktuar me njërin për tyre dhe u befasu tash në ato të dhëna tona, dhe njëri jeton në Ohër, ata janë, sot janë të asimiluar, faktikisht. Raste tjera, hiks raste kemi. Unë dikur kam shkruajtur bashkë me Nebin një fejton për Ohrin dhe shekuj, dhe ndër të tjera kemi përmendur ose kemi gjetur në dokumente atje të shekullit 16 apo 17 dhe 18 familjen e ish drejtorit të elektromontazhes të Ohrit, i cili u bë edhe prefekti i Ohrit, i njohur në emrin Pasho, me mbiemrin Matlieski. A gjejmë në dokumentacionin Osman për shkak se kjo familje shpërngulet në këtë me datë të caktuar nga mati vendoset në Ohër. Dhe atje figurojnë si mati e këtu janë Matlieski për shkak. Jemi në gjendje shumë emrat e këtill të japim. Dikur për shkak këtu ka jetuar drejtori i Hotel Palasit Viktor Ibarit, i cili unë konkretisht direkt e kam njohur, i cili gjithmonë me ka komunikuar në gjuhë shqipe, bile një pjesë deklarohej si vllej.
ose çoben më mirë të them, të cilët kishin një falloj imuniteti ta quaj kështu, o nga njëra nga tjetra, pa që mos humbin krejtësisht mendoj imunitetin e tyre, mbështeteshin se shqiptarët e vëllezërit ashtu ende përdoren kanë një lartësi të përbashkët. Edhe mundemi të japim edhe hiks materiale lidhur me familjet këtilla. Ka një rast shumë interesant për shembull në fshatin Radosht. Është pjesa perëndimore e liçenit të Ohrit në afërsitë të lindit ose kufirit me Shqipërinë. Atje para viteve 80, 90 të shekullit kaluar, kur vinte në vizitë për shembull, kemi pas raste, vinte e motra e dikujt banori aty për shembull, ne shkoshim përdornim na përdorin si përkthyes që të mirën dhe ish për shembull me njëri tjetrin. E motra deklarohet shqiptare, kjo deklarohet diçka tjetër. Kemi qenë direkt ndihmonim komunikimin e tyre, sa nuk dinte asnjë fjalë gjuhën që e folte i vllau këndë. Është masë normale se trashëgimëria është, vazhdimësia është, edhe këtu ku jemi. Jemi mbi kulturën e lirë. Është masë e vërtet që dihet me që me një vend që kanë jetuar i lirë dihet se çfarë trashëgimërie mund të jetë. Pastaj jo vetëm ajo, Ohri gjithmonë ka qenë pronë pa edhe nën kontrollin e feudalëve shqiptar. Që dihet, mendoj jo vetëm në kohën e Ali Pashës të Pelenës që u përmend pak më herët nga kë Gjeladin Beut, por edhe para ti, pa edhe pas ti. Ajo morë vesh, por migracioni bërit vetën, koha e bërit vetën, asimilimi e bërit vetën, interesat e kohës e bërit vetën, edhe ajo është. Në luftën e madhe shqiptare osmane të shekullit 15 në kohën e Gjergj Kastrioti Skënderbeut, nga 24 betejë që i ka zhvilluar gjatë luftës për rreth 25 vjet, nga 1423 deri 1468, tre betejë janë zhvilluar në Mokër. Në fakt betejat e Mokrës deri tani nga studiuesit eminent të shqiptar që janë marrë me këtë periudhë nuk i kanë lokalizuar. Duke marrë pozicionin gjeografik, geostrategjik, rrugët, shtigjet malore, pozita gjeografike e kështu me radhë, si dhe një varg kalash që ndodhen në trevat lindore shqiptare, pra që ishin treva kufitare, mendojmë se betejat e, ose kemi bindjen se betejat e Skënderbeut që zhvillohen në Mokër duhet kërkuar pikërisht në këtë lokalitet. Beteja e parë e Mokrës zhvillohet më 10 tetor 1425 pikërisht në këtë lokalitet. Për këtë dëshmojnë këto varreza që gjinden në këtë pjesë, sepse këtu pra një ndër rrugët që ka lidhur, pra rruga e Dedenit dhe që ushtritë osmane ndiqnin këtë nga Alkria ose Ohri, që ashtu është njohur në mesjet emri Ohrit, nga Alkria ndiqin ose mirin rrugën për në kalane e kësaj kalane e Svetigradit, pra pikërisht në këtë teren janë ose këtë teren ose këtë rrugë i kanë shfrytzuar për të ndjekur ushtrinë shqiptare ose ushtrinë e Skënderbeut. Betejë e dytë e Mokrës zhvillohet në tetor të vitit në 27 shtator të vitit 1446. Ndërkaq, betejë e tretë zhvillohet në vitin 1459. Dihet pra se
këto betejë Skënderbeu në këto betejë ushtria e Skënderbeut pra korri suksese. Si dëshmi edhe më të fuqishme se këtu ka qenë mokra e strugës, na jep ky lokalitet në cilin gjindemi, ky lokalitet në cilin edhe vetë banorët e dikushëm të këtij vendbanimi, këto varreza në një sipërfaqe kaq të madhe, i quajtën varrezat e Skënderbeut ose varrezat turke. Në disa varreza ka pasur edhe mbishkrimet në gjuhën arabe, por ato varreza të cilat kanë patur këto mbishkrime, sot, si që thash më parë, janë demoluar. Të dhëna tjera se këtu gjindet mokra e strugës, mundet t'i konfirmojmë edhe nga lokalitetet e afërme që janë, afër ti, pse në disa burime historike thuhet se afër mokrës të strugës ka patur edhe hane, në afërsi të këtij vendbanimi gjendet edhe vendbanimi Dobovjan, në cilin ose i cili quhet ndryshe edhe fshati i haneve. Në perëndim të këtij vendbanimi gjendet lugina e lumit Drenizi, ku përsëri ipen të dhëna se mokra e strugës gjendet në afërsi të rrjedhës së Drinit të Zi. Në lindje të këtij vendbanimi gjendet mali Karorman, nën të cilin kalon edhe një rrugë për në cila dikur ka qenë edhe aktive, e cila ka lidhë Kogjaxhikun ose Svetigradin me pellgun e strugës. Dhe faktikisht krejt këto të dhëna na japin të drejtë të mendojmë se këtu janë zhvilluar disa betejat Skënderbeut të njohura në emrin Mokra e Strugës.